Një republikan i përjetshëm, George Shultz, mbajti tre poste të rëndësishme në kabinetet qeveritare gjatë administratave të drejtuara nga republikanët. Ai ishte sekretari punës, sekretari thesarit dhe drejtori zyrës së menaxhimit dhe buxhetit nën presidentin Richard Nixon, përpara se të shpenzonte më shumë se 6 vjet në detyrën e sekretarit të shtetit, kur shtëpia e bardhë drejtohej nga presidenti Ronald Reagan. Zoti Shultz ishte sekretari shtetit me kohën më të gjatë të shëndrimit në këtë detyrë që nga lufta e dytë botërore. Si krye diplomati kombit, ai negocioi traktatin e parë për zvoglimin e arsenalit bërthamor të Bashkimit Sovjetik. Traktati i forcave bërthamore me rrezet të mesme veprimi i vitit 1987 ishte një përpjekje historike për të ndryshuar kursin e garës së armëve bërthamore, një qëllim të cilin ai nuk e braktisi kurrë në jetën private. Zoti Shultz dhe presidenti Reagan kishin mosmarrveshje serioze rreth shitjes sekrete të armëve për Iranin më 1985, me shpresën për të siguruar lirimin e pengjeve amerikane të mbajtur në Liban nga milicia e Hezbollahut. Megjithse zoti Shultz e kundërshtoi, zoti Reagan vazhdoi me marrveshjen dhe miliona dollar nga Irani shkuan te guerrilasit e krau të djathtë kontra në Nicaragua. Zoti Shultz punoi për arritje të stabilitetit në lindje të mesme, gjë që besonte se mund të sigurohej me zgjidhjen e konfliktit izraelito-palestinez. Ai u nis për një mision ambicioz, por përfundimisht të pasuksesshëm për t'i ulur palët në tryezën e negociatave. Më 1989, zotit Shultz i është dhënë titulli më i lartë civil i kombit, medalja presidenciale e lirisë. Në vitet e tij të mëvonshme, zoti Shultz ishte avokati flakt i kontrollit të armëve, duke folur kundër disa qëndrimeve kryesore të republikanëve. Ai shkaktoi polemika pasi e quajte luftën kundër drogës për qëllime argëtimi të mbështetur nga zoti Reagan një dështim dhe shortoi embargon e gjatë të Shteteve të Bashkuara mbi Kubën, duke cilësuar atë të çmendur. Ai ishte gjithashtu një i thar i shquar i përpjekjeve për të luftuar efektet e ndryshimeve klimatike, duke paralajmëruar se injorimi i rrezikeve ishte vetvrasje. Ish sekretari i shtetit tërhoqi vëmendjen e shtypit gjatë fushatës presidenciale të vitit 2016, ku refuzoi të mbështesë kandidatin republikan Donald Trump. Zoti Shultz vdiq të shtunën në shtëpinë e tij, e cila ndodhet në kampusin e Universitetit të Stanfordit. Ai ishte një bashkëpunëtor i shquar i Institutit Kërkimor Hoover.